Fokat murg mesdhetare, dikur të shumta në detin jon dhe Adriatik, tani kanë mbetur në grupe të vogla e po gjenden gjithnjë më pak në ujrat tona. Prej dy vitesh, një grup biologësh detar shqiptar po skanojnë ujrat e kaltra të detit jon për një shenjë të një prej gjitarëve detar më të rrallë në botë. Sipas specialistëve, fokat mesdhetare, që dikur ishin të bollshme në ujrat tona, tani numrohen vetëm në disa qindra në detin mesdhe, ndërsa prania e tyre është evidentuar edhe në parkun kombëtar detar të Karaburun Sazanit. Për të kuptuar se sa rrezikuar është, mjafton të themi shifrën, pra sa është numri i saj në detin mesdhe, numëron 700, dhe të kuptosh që në Shqipëri, në detin Adriatik dhe jon, ne arrim të kuptojmë që ka një numër individësh, pra akoma jemi studim popullatës, dhe se si mbrohet është ajo që ne shpesh propozojmë shpallje zonave të mbrojtura, siç është parku detar Karaburun Sazan, ku aktivitetet e njerëzve të njerëzit janë të rregulluara, jo të ndaluara, pra si peshkimi apo lëvizje turistike. Foka e mesdheut, si një prej specieve më të rëndësishme që gjendet në parkun kombëtar detar, është vlerësuar edhe nga Unioni Ndërkombëtar për Natyrën si një specie e rrezikuar, prandaj edhe masat për mbrojtjen, dhënien e mundësisë së zhvillimit të habitatit të saj për mëtej janë shumë të rëndësishme. Dokumentimet tona na tregojnë që numri maksimal i specieve të fokusit të mesdheut në parkun ton është 2 dhe ky është një dokumentim të cilin ne kemi bërë edhe nëpërmjet kamerave kurt, por edhe nëpërmjet fotove dhe imazheve video që kemi marrë nga peshkatar apo nga dashamirës të natyrës. Është me vlerë për të përmendur edhe fakti që ka pasur dhe individ të cilët janë në një moshë të re, pra të vegjël, të fokus, cila na jep edhe idenë se habitatet në parkun kombëtar detar të Karaburun Sazanit mund të përdoren edhe për riprodhim. Për biologët, rreziku kryesor që i kanoset fokus së mesdheut është shkatërrimi i habitatit, ndikim për këtë ka turizmi dhe urbanizimi i vijës bregdetare. Për fatin ton të mirë, në parkun kombëtar detar Karaburun Sazanit vjet re që ka një ndërveprim pozitiv ndërmjet përdoruesve të parkut edhe fokus së mesdheut. Pra janë vetë peshkatarët apo dashamirësit e natyrës, cilët janë bërë partner me ne për mbrojtjen e kësaj specieje. Gjuetia e paligjshme dhe shkatërrimi i habitateve apo faktorë të tjerë i kanë detyruar fokat mesdhetare që të ndryshojnë tërësisht sjelljen biologjike.